Përkundër pra se Kosova ka pranuar draftin europian për asociacionin e komunave me shumicë serbe, presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić ka thënë se ka frikë se krijimi i këtij mekanizmi do të ndodhë së shpejti. Këto komente Vučić i bëri në një konferencë për mediat me presidentin e Komisionit Europian Ursula von der Leyen gjatë vizitës së kësaj të fundit në Beograd. Për Vučić, njëja e pravashësisë së Kosovës nuk është çështje, duke theksuar se një gjë e tillë nuk e ka problem shtatot edhe para presidentes së Komisionit Europian, por përkundër pohoj se është krenar për këtë. E ndjekim se çfarë ka deklaruar. Për ne njohja e pavarësisë Kosovës nuk është çështje. Me krenari e them para presidentes së Komisionit Europian. Ne i dimë obligimet tona nga dialogu. Jemi të gatshëm t'i përmbushim, por duhet të theksoj një gjë që 11 vjet dhe para të gjithave marrëveshjeve, Prishtina e cila kishte vetëm një obligim, asociacioni nuk e bëri. Presidenti i Francës Emmanuel Macron, kancelari i Gjermanisë Olaf Scholz dhe kryeministra italiane Giorgia Meloni një ditë pasi u takuan prandaras kryeministrin e Kosovës Albin Kurti dhe presidentin e Serbisë Aleksandar Vučić në Bruxelles kërkuan që Kosova ta themeloj asociacionin, ndërsa Serbia njohjen de facto të Kosovës. Serbia është e përkushtuar për ruajtjen e paqes dhe stabilitetit. Ajo i di të gjitha detyrimet e saj. Do t'i përmbush ato në përputhje me marrëveshjen. Potencoi Vučić duke shtuar se për shtetin serb që ai udhëheq, është e qartë se çfarë nuk mund të bëj kundër kushtetutës. Ndërkaq presidenti serb vazhdoi të akuzojë Kosovën për mosbatimin e marrëveshjeve, ndonse vet ka një numër të madh të tyre pa i zbatuar. Nëse doni të jem plotësisht i sinqert, pohoi Vučić, kam frikë se asociacionin nuk do e shojmë së shpejti, se unë i di mirë truket balkanike. Asociacionin ndërkaq ka qenë gjithmonë tema e nxehtë në dialogun midis Kosovës dhe Serbisë i dakorduar që nga viti 2013 zbatimi i tij nuk ka patur kurrë epilog, madje në Kosovë është përdorur për qëllime politike nga partitë e posaçërisht nga ajo që tani ka pranuar një draft të propozuar nga Bashkimi Evropian, lëvizja vetvendosje. Në deklaratën e përbashkës, Scholz, Meloni dhe Macron theksuan gjithashtu se i kanë marrë parasysh komentet e dy liderëve, pra të presidentit serbis Aleksandar Vučić dhe të kryeministrit Kosovës Albin Kurti për sisht për statusin europian për themelimin e asociacionit në Kosovë dhe gatishmërinë e tyre për ta shprehur dhe për ta zbatuar. Faza e zbatimit duhet të përparoj me të dy palet që të përmbushin detyrimet e tyre përkatëse paralelisht në mënyrë hapasapi, bazuar në parimin që të dy palet duhet bëjnë diçka për të marrë diçka. Fokusi tani duhet të jetë në avancimin e zbatimit të plot të marrëveshjes, pa parakushte apo vonesa, thuaj ndër të tjera në komunikatën e përbashkët të liderëve europianë.